Pse ngacmoni Tanin xhamin? Po O, vlla, ngacmon mua ore. A do ta them Dyja, E. çka ka me dyja ata? Po ka Tani me mua pra se ka Jo, s'e kam fare, për zotin jo, as Po nuk e merret di. Eriku me Aleksën. Jo, ama. Po po, detektiva unë sapo u mor. Ashtu ë? Pse? Sapo Po u pse mor. kur u futa me ty isha me Erikun apo isha vetëm? Jo, jo. Unë jam marrë me ty që ditën e parë, sa je fut me mua? Që Eriku ditën e merret parë, me jam të marrë me merret, ty o, tani ti, e të tani. merr deri në fund. Ha. As ka Merret me nevojë të as për merret. Erikun as për njeri, Qa ku deri jam fund, vetëm. deri çtun. Po po tamam më valla deri çtunën e ka vendos. Dërgo mua ti ti dhe Eriku. I E ka buri e që ka po ti me vendos të jeti. e ka vendos fjalë kryqi. A, ta vendos fjalë kryqi, tani na ka fut fjalë kryqin mu me Erikun, ë? Jo ti mos e ti s'je fjalë kryqi. Po, se jam unë fjalë, po tani sa fjalë kryqe ke bërë këtu ti, unë s'po i marr vesh kush është kush. Eriku përballet me fjalë kryqin, o s'ka punë Eriku me këtë moment. Ka Eriku një moment pauze, frymëmarrje, të marr Po, frymë. unë kisha dëshirë shumë. Edhe Unë kisha shumë dëshirë që ta mbyllte Senaldo fjalën e fundit në, në ashtu dhe flem gjumë. Ta tha pra Senaldo fjalën e fundit, po ka një moment frymëmarrje, merret me kë merret, do marr Pa lidhje të Aleksa dhe Tashi, a mundesh të na thosh ne Po ta, banorët dhe të lesh flem? gjumë. Ja. Thash, thash, Ha jer. thash pra, ai merret me kë merret, ka një moment frymëmarrje për veten e tij, të marrë frymë, qetësohet dhe pastaj është i. Natën Ka e zënë mirë. frika tani nga unë dhe Eriku dhe. Natën e mirë. Po Riku, zë vendi tani. Riku, Është frika. Riku, S'ka Eriku punë. Riku nuk deri të Po martën, s'lidhje ka Eriku me mua, s'po e marr vesh Jo, që e fut s'ka. kry me. Riku, Po Lali, s'ka pasi pik lidhje me ty, u po bravo, deri të martën Riku s'ka shanse me Rroj të flejt, atë mos shatligat. Sa as do Riku- Frika t'ja hap gjithëve. Jo, jo. Riku Jo t'ja haj. Vetëm s'ka t'ja marr. s'ka gale. Riku deri të martën, deri të martën ka të drejtën me bo çfarë doj ke unë dhe unë nuk do ketë asnjë lloj gjoje. Të martën e mbrapa pastaj Jo, atë mund të thoje, po jo Po, të vlla, do jo të bëjmë thoje atje mua gjithë Aleksa banorët dhe për të- Eriku. Se na futet të dyve këtu. Mund thoshe vetëm Eriku se vetëm Aleksa, mos fut mua dhe Eriku këtu mes. Aleksa të banjë. Jo, jo, nuk jo, jo Mateo. Lutem, mos Jo, i unë jam bëj. vetëm këtu, nuk jam as me Erikun, Po, nuk as je me as me njeri Erikun, as me tjetër. njeri, Se me për kë vetë. flas ose me kë rriu është puna ime, nuk ma nuk ma përcakton ky. Po vajta Do të piva çojë një ky, do të cigare, çojë mua dhe vajta Eriku. piva një cigare, tha, Jo. vajte bëre, E vajte tani tha tani vajte. as s'ke çfarë thuash Ti më mirë. tani. Zguxon, do zguxon të shtëpi të pishi cigare. Ta ti bane isha. na lënë të flem gjumë, o, ta, ta bane. Nëse Jo, më ta masi gojën në time.